të lexues të gazetës Bletë. Sot në intervistën e javës së kemi të ftuar njohësin e çështjeve politike, zotin Fitim Salih. Zoti Salih, faleminderit për kohën. Faleminderit për ju. Atëherë, zoti Salih, po fillojmë me situatën e deri tanishme në politikë. Si ka qenë dhe vendimin e gjykatës kushtetuese për rrëzimin e qeverisë sotë? Atëherë, situata është një kronike paralajmëruar që mati për shkak të momentit kur është bërë ankesa në kushtetuese nga ana e lëvizësve të vendosi, dhe për mua ka qenë pritshme që gjykata kushtetuese do ta hedhë poshtë votën e deputetit e Temarifi. Ka qenë e paqartë nëse do ta çojë vendin në zgjedhje apo do ta përsërisë rondin e dytë të zgjedhjes së qeverisë, por që do ta rrëzojë votën e Temarifit ka qenë e qartë, kështu që gjithë çka ka ndodhur deri tash është në suazë të pritshmërive tona. Dhe mendoj që kjo është në të mirë procesi demokratik në përgjithësi, legitimitetit të zhvillimeve politike në veçanti, sepse ka pasur shumë kontestime për qeverinë Hoti nëse ajo është legjitime ose jo. Dhe në këtë kuptim mendoj që qeveria re do të legjitimohet përmes diskutimeve të votimit. Edhe si e vlerësoni punën e deri tanishme të qeverisë që për udhëheqje ka pas Abdulla Hodin? Kisha më dhonë një qeverisje e lëdhët, jo shumë energjike, jo shumë intenzive, por realisht pas skandale të mëdha politike ose korrupsioni në nivel të ministrave, e sidomos të kryeministrit, një kryeministër i pranueshëm, po mendoj që jo për kohën, jo i dukur për këto rrethana nëpër të cilat po kalon Kosova, sepse i ka munguar energjia duhur për të quar për para proceset dhe për të rikthyer besimin qytetar. Atëherë është caktuar edhe 14 shkurti si dita e zgjedhjeve. Si pas ju, a mundet me pas koalicione të rrëshme mes partive politike? Para zgjedhore? Po. Nuk besoj që partit e mëdhaja do të bëjnë koalicione para zgjedhore as me partit e vogla. Në rastin më të mirë do të kemi shkrirje në lista të partive të mëdhaja, po flasë për 3 partit e mëdhaja në vend. Por koalicione klasike, si që ka ndodhur në vitin 2017, nuk besoj që do të ketë. A mendoni se do të ketë befasi epilogun për fundimtar të në zgjedhjeve? Kush si pas të jem mundet me dalë si parti fitus e dytë apo e tretë? Vështirë të thuhet, sepse gjithë po thojnë që jemi fitus, unë mendoj që një përparësi e ka vetë vendosja, por mendoj që i ka të egzageruara pritshmëritë edhe ajo nga elektorati, mund të jemi gabim, por për mendim temin, shifrat e përqindjes ose të numrit deputetve që ata po i flasin janë të egzagerume, por besoj që ka rritje, përso është kjo rritje vështirë të thuhet. Në vend dytë, mendoj që duke se është PDK-ja dhe duke që LDK-n e ka lënduar gjithë shumë këj procesi që nga marsi e tutje është bërë një tabelë qitje nga gjitha palet dhe kjo e ka dëmtuar, duke ashtuar këtu edhe dëmin që e ka shkaktuar Vjosa Osmani me largimin e saj, mene që LDK-ja dhe të dele të reta. Por me përqindje vështirë thuhet për së cilën për e tyre. Me formimin e qeverisë, a mundet të ketë sërësht në ngërç politikë, sa i përket status ose temave madhore që prit? Nuk e përjashtoj mundësin, sepse dy gjëra nuk garantojnë stabilitet qeverisë. Por a fakti që ke marrë legitimitet për popullit dhe dyta që e ke një koalicion stabil. Sepse dy këto i ka pasë dhe qeveria Kurti, po mas ne i kanë zonë thunë në disa tema cilat është shumë e mundshme që prapë kanë mi dollë për para. Kemi tash qështjën e mini Shengenit, për shambull, cilën e shty në administrata Bajdenit, është emërimi zonjës Nulland pikresht shumë significativ dhe indikativ rrëth kësaj teme, ku ndërko që vetë vendosja ka pasë qëndrëm kategorik kunder, kjo mund tjetë një nga temat, të më prapë mund të kemi një përplasit, mund shme edhe ma administratën e rej në Washington. Dhe tema e dytë që mund të arzoj këtë qeveri është gjithë e presidentit, sepse sa do që merë vota një parti shqiptare pështirë se e vetme ose e vetme dhe bashkë me minoritetet dhe të mund të azjedhë presidentin, për cilin kërkohen minimumit 80 vende për të bërë kuorumin dhe për të mundësuar azjedhën e presidentit. Kështu që kjo është një qështje dytë e cila mund të shkaktoj prap një krizë politike dhe qështja të rejtë që potencialisht mund të shkaktoj një gjithë të tilë është fakti që vetë vendosja ka marrë një qëndrim shumë më armitësorë sësa në vitin e kaluar ndaj gjitha partive politike,
i ka mbyllur gjitha rrugët e bashkëpunimit potencial mas zgjedhjeve, dhe nëse nuk arrin që e vetme t'i ketë, le të themi, 51 vota për të krijuar qeverin me minoritete, po jo me minoritetin sërb, atëre me shumë qasë parti tjera do të refuzojnë të bëjnë pjesë e qeverisë Kurti. Paka shumë një situatë që e kemi pasë në vitin 2014, kur ndonë se PDK ka qenë fitus me gogja shumë vota dhe ullës në parlament, parti tjera për 6 mujë nuk kanë pranu asë njëra të fute në qeverin e o thejqë nga shumë thaqë. Atëherë, cilë me formimin e qeverisë të rejë, cilat dhe të ishin temat kryesore që do duaj në fillim të mirë rejë? Po paka shumë temat, Kosova i ka t'imponuar dhe nuk e ka luksin t'as gjithë vetë. Ky ka qenë një qëndrimi ime edhe në fillim të qeverisë Kurti, kur për krasit e ti kanë pretenduar që tema dialogut me Serbinë nuk është prioritet i qeverisë Kurti, por është luftimi korupcionit, zhvillimi ekonomik dhe tema tjera sociale. Fatkeqësisht Kosova është një shtet i tillë, akoma i pa definuar ndërkombëtarisht, dhe një pjesë të madhe, për mos me thënë gjitha temat kryesore politike, nuk i zgjedh vetë, nuk mund t'i zgjedh vetë, por imponohen ndërkombëtarisht dhe për shkak të rrethonave. Tash të i prapë do tjetë problem çështja, do të thonë temë kryesore, çështja e negociata me Serbinë. Prapë do tjetë çështja e bashkëpunimit rajonal, do të thonë ashtu siç ka qenë çështja e taksës, tash pritet të jetë çështja e mini Schengenit, do tjetë çështja e zajednicës për të cilën kanë dhënë sinjalet e para të presionit Brukseli, Lajçaku dhe Borrelli. Dhe besoj që kjo do të jetë një çështje goxha e nxehtë për qeverinë e re, cila do që është ajo. Kështu që mendoj që sa do që problemet reale qytetarëve janë tjera, leadershipit politik të Kosovës sërish do të imponohen disa tema madhore, cilat nuk do të zgjidhë vetë, por edhe nuk do të mund t'ju shmangin. Atëherë, zëtë sëri, kemi parë edhe dhe sondajës e përket ty në zgjedhje, por edhe deklaratat zyrtarëve të partisë dhe të fitojnë mbi 50% dë votave. A mendoni se mundet me u arrit një qëllimi tjilë? Nuk besoj që një parti në Kosovë do të i fitoj mbi 50% dë votave, por natyresht mundësit e egzistojnë, por janë shumë minimale. Atëherë, për çështjen e presidentit, a mundet me pasërish në gërsh politik kësaj përket kësaj çështje? Po, si që thash, mendoj që prapë do të ketë në gërsh politik, për sa kohë që nuk presë që një parti do të ketë partia por, do të ketë votat e mjaftueshme që vetëm e minoritetet ta zgjedhë presidentin, dhe kjo nënkupton që një parti të ketë 60 votat veta, atëherë presë pa dyshim që do tjetë shumë e fështirë të zgjedhët presidenti, e vetë mja gjithë që mund të ashmonë këtë, është një marveshje mes fitusit dhe një partije tjetër, edhe nëse nuk ka koalicion qeverisës, mund të ketë marveshje vetëm për presidentin, Kosova e ka një standart tilë, kur koalicionit qeveritor bënë marveshje me opozitën, vetëm për qështjën e presidentit, ka ndodhë në vitin 2011 me zonjen Jahjaga, kur e zgjedhur, kur LDK-ja në opozit ka qëndru, nuk është shumë qeveri, por e ka votu presidentin Jahjaga. Kjo mund tjetë një zgjidhje, pra nëse kemi një emër konsensual, për cilën pajtohen edhe partit e opozitës, për ndryshe shumë letë mund në atë qenë zgjedhje kjo qështë. Zdoj Sali, kush mundet, si pas të jemi qenë kandidati ose ideal për postin e presidentit, a mundet me qenë një kush prej familje zot Jashari? Nuk isha me thonë me emra, po për mu t'jesh konsensual nuk dhe të t'jesh apartijak. Dhe kemi shumë figura në për parti tona politike, cilët janë partijak, janë pjesë e partive, por përshka këtë stili tyre të politikë bërjes, përshka këtë karakteri tyre, shihen si figura konsensual ose të pranushme nga gjithë tjerë, sepse nuk janë figura polarizuse, nuk janë, letë thëjmë, ekstremist politik, janë pranushëm, janë konstruktiv dhe mund të ketë edhe emra partijak për cilët mund të ketë konsensus nga 2-3 ose më shumë partit. Po, atëherë kemi parë edhe kandidaturat e para për kandidat për kryeministër, këtë rast zoti Hoxhaj prej Partisë Demokratike dhe zoti Toti prej Lidhës Demokratike të Kosovës. Si cilësoni këto kandidatura? Po menej që kanë qenë kandidaturat të dëmës dëshme për kohën për të dy partit, e para përmendet zotin Hoxhaj, menej që në kohën që përkallon për DK-ja pa dy lider të historik. Kur i duhet shumë unitet i brendshëm, për DK-ja është dashur të apërcjellë mesazhin që janë unik për rreth kryetarit në detyrë zotit Enver Hoxhaj, dhe në rast se do ta kandidoni dikë tjetër për kryeministër dhe dikë tjetër do ta bënin ushtues detyrat kryetarit,
do të mund të perceptuaj nga erë sikur ka luftë tash të grupeve ndryshme, fraksionizëm pas shkurjes së faqit të Veseli dhe kjo do ta dëmtonte në mobilizim të elektoratit nëse do ta jepte sinjale të përqarjeve të brendshme. Prandaj ka qenë një zgjidhje le të themi detyruar për më tepër që zoti Hoxha mendoi që është një politikan I cili ka pranishmëri edhe jashtë PDK-s, domthonë nuk ka skandale, ka raporte domthonë fenomenale me diplomatë perëndimorë dhe mund të jetë si person një zgjedhje shumë e mirë, por edhe për shkak domthonë kësaj mesazhi që është dashur dërgohet I unitetit brendshëm. Sa I përket zoti Hoti, prap është e njëjta, ka qenë zgjedhje detyruar, domthonë gjithë çështë ndryshe kishte qenë e gabuar për shkak se nuk mund të thoshte që ne kemi qeverisë mirë për 7 muaj, nëse jo shumë mirë, por mirë. Dhe në anën tjetër mes ta kandidosh sërish atë kryeministër I cilin e lavdëron, domethënë s'ka sens edhe me thonë një kryeministër I mirë edhe mos me kandidu prap. Kështu që edhe në këtë rast kjo ka qenë një zgjedhje detyruar nga ana e lidhës demokratike. Atëherë kemi pa edhe një vendim gjykatës kushtetuese që jam dalën disa zyrtarëve të partive që ngarojnë listën për deputet. Në këtë rast është edhe lideri I lëvizjeve të vendosjes zoti Kurti. Si ju shet cilësoni këtë? Po tash unë, domethënë nuk jam jurist, jam politolog dhe kam vështirë të jap mendim profesionist për validitetin e vendimit apo për aspektin profesional të tij. Për këtë, domethënë kam dëgjuar mbrëmje shumë vëmendje profesor të respektuar të fushës dhe për mua është shumë e qartë që thon këtë rast vetë vendosja ka shënuar një autogol politik duke e dërguar çështën e temarifit. Mendoj që ky është gabim I këshilltarëve ligjor të partisë, cilët nuk e kam paraport situatën kur domethënë janë duke faktikisht mund të bin gropën cilën ka mendu të hapin për e të marifin ose për qeverin Hoti. Në aspektin profesional nuk po e vlerësoj, për në aspektin politik domethënë natyrisht që mund t'i sjell dëmbë, si domos vetë vendosi ka shumë rëndësi lideri partisë, elektorati është shumë I lidhur me liderin se me vetë parti dhe fakti që ai nuk do të jetë bardhë listës mund të ndikoj, nuk mendoj që do ta dëmtoj shumë, por mund të ndikoj, spoku me amortizu pak entuziazmin që e ka votuesi vetë vendosës. Po Mendoj që prapë se prapë do ta lërsoja si një autogol, si një gabim I ekipës ligjore që e ka partia. Ta zëmë se Zoti Kurti pra nuk do t'jetë barë të silitë. Si pas teje, cili brej antarëve të levizit vendosit do duhet që ishte barë të silistës së deputetve? Që vetë vendosit është një parti që është themeluar rrëth Albin Kurti. Do mënë Albin Kurti si figur ka egzistu para vetë vendosit, zhë që nuk është rasti me partit e tjera në Kosovë. Prandaj në atë parti gjithmonë lideri ka qenë më I rëndësishëm se vetë partia dhe është vështirë të gjendet një I dytë që do ta zëvendësonte nga rrodhët e partisë për këtë çështjen e bardhë si të listës. Prandaj duke e pa këtë dhe në ndyt duke e pa një simpati të jashtëzakonshme që Vjosa Osmani e gëzon tek elektorati I vetëvendosjes dhe duke I parë afrimin e tyre, negociatat për një bashkëpunim këtë zgjedhje, në rast se shkrihet në një listë, mendoj që natyrshëm kandidati më potencial për të prirë listës do të ishte vetë Vjosa Osmani. Atë që çështë cilëson në veprimin e saj brej shkarkimit të saj të LDK-s dhe krijimin e një iniciative që se ka shujtur ajo tre për kandidim në këtë zgjedhje. Unë personalisht mendoj që ka vepruar gabim, domthonë nëse e këshyram një farë utilitarizmi të saj personal, interesin e saj politik. Vjosa Osmani ka qenë rivalja kryesore politike Albin Kurtit dhe me gjas e tillë të mbeste për 10 vite të ardhme. Dallimi mes tyre edhe në percepcion edhe në vota ka qenë shumë I vogël, po ku është kallëzuar më I shkallë politikisht Albini se Vjosa është se ai ka mrrë që rivalen kryesore e tij me kthy në fonse personale, sepse Vjosa Osmani nga shkurti e tutje është sjellur më shumë si fonse Albin Kurtit se sa si zyrtare një partije kundërshtare të vetëvendosjes dhe këtu kjo lojë ka vetëm një fitues absolut, ai është Albin Kurti dhe ai ka vetëm një humbës absolut, dhe ai është Vjosa Osmani dhe kjo është dëshmuar tash së fundi nga vetë fakti që Vjosa Osmani nuk ka arritur ta nxjerrë jashtë partisë asnjë figurë serioze, as struktura, as në ndeg, as do më nko individ aty këtu asambleista që mund dalin, por ata mund dalin edhe kur nuk del një lider I madh I parti, sepse ka pak natësi në së cilën parti në për struktura, në për nëndega, po nuk ka arrit në zirë figura kryesore dhe kjo vetëm argument plus për atë që pa them se Vjosa Osmani ka luajtur dëpt politikisht, dhe Albin Kurti ka luajtur shumë më menqër dhe
Mendoj që tash Vjosa e ka probleme garu edhe vetë me listë, dhe pa dyshim që do duhet I nështrojt listës e vetëvendosjes me sigel vetën vetëvendosjes, pa koalicion për asjabë. A dëmtohet në këtë ras LDK-ja me largimin e Vjosa Osmanit? Po, mendoj që dëmtohet, po se sa do dëmtohet, është vështirë të thuhet, duhet të kemi parasysh të këto partite vjetra që kanë strukturë, për shumë, LDK-ja ka strukturë 31-32 vjeqare, PDK-ja, AK-ja I kanë 21 vjetë, për 22. Këto parti me strukturat vjetra, për kunder që shumë parazje dhe doli në ullët në sondaje, e ka një aftësi të arzakonshme që në mujin e fundit, në sa ma shumë të avronë zjedhjet në dy aftë e fundit, ta kompenzojnë atë pëlqyshmëri të ullët, ta mobilizojnë strukturën dhe doli më mirë. Kjo nuk do më thonë që LDK-ja është kandidat për vend parë, kjo është e dukshme që nuk është, ma dje dhe vendin e dytë e ka fështirë ta t'ja rrezikoj PDK-s, por menoj që Romja nuk dhe tjetë aq e madhe sa parashikohet, edhe pse nuk diskutohet që Vjosa Osmani ka shkaktu gogja dame LDK-s. Zotë Sali, faleminderit për kohën. Faleminderit për juve.